Rahman Rahim, obihin e sta'in. Falenderojmë dhe e madhënojmë fuqinë e Allahut dhe rahmetin e ti dhe kërkojmë ndihmë dhe falje vetëm prej ti. Të gjitha përshëndetjet i adresojmë për Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen e ti, për shokët e ti dhe për umetin e ti deri në ditën e madhe të lahtaris. Të dashurit e mi, vëllezër xhamatli, me lejonin nga thëllësia zamrës dhe e shpirtit tim, kjo përshëndes të gjithve me Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Elus Allahun Gjelle Gjelaluhu, i cili është i vetmi dhe është i veçant. Nuk ka zot tjetër përveç ti, prandaj lutjet tona gjithmonë i adresohen gjithë pushtetshmit dhe gjithë mundshmit, i cili është një, tjetër nuk ka përveç ti. Përshëndetjet në vazhdimësi i adresojmë për vullën e pejgamberis, për Muhammedin alayhi salatu wassalam, i cili ditë dhe natë nuk u ndal të e lyp ndihmën dhe duke kërku udhëzimin tonë. Madje shpesh herë ka pas edhe qortime, nëse bën me thonë prej të modhit Zot, që ky pejgamber i Allahut vetën e të e mundu shumë, atë shumë duke e mundu sa që një herë për herave filloj me qajtë Muhammedi alayhi salatu wassalam, e të qajturit e ti e provokoj gjithë melekt e Allahut në qilë, dhe se cili melek e pytke melekun tjetër i cili kishte një autoritet matë madhë të Zoti, se edhe atje jenë grada, edhe me lekt kanë pozita, nuk janë të gjithë me lekt e Allahot në një pozit. Dikush e ka një pozit më të madhe, dikush e ka një pozit më të fuqishme, dikush e ka një pozit më të ullët, mirë po të gjitha kanë vendin dhe kanë respektin të i madhe Zot, ati i kofë shumë falë. U provokuan me lekt e Allahot prej të qajturit Muhammedit alayhi salatu wassalam, edhe nxituan të mëdhej e dëvegjel tash, gradat nolta, gradat ullta, të gjitha ato melek unë zitun dhe vrapun me shku me vetë Allahun e madhë, qëfar ka i dashuri ytë gjithë këtë lëtë o të e derdhë. Gjithë këtë qajtun, ky Muhammed alayhi salatu wassalam është duke e bon. Atëherë, Allahu dhul gjelal, të cilit nuk i fshihet asë një sekret, sepse është Zotë dhe kriju si gjithësis, aj e ka dit, për të në ubo ma interesant në gjarja neve, i madh dhe i vogël, që ishin të ilumi Allah, Allahu dhul gjelal i tha me lekut Gjibril, apo Gjebrail, shkate Muhammedi alayhi salatu wassalam të i dashur im, dhe pyte dhe konsultohu se çka ka gjithë këtë vaj që tu e bon. Kur erdhë me leku Gjibril, tha o i dashë një Allahut, e ki selamin prej Allahut. Pse kjo vaj ka që të madhë që nuk jetu mujt me nol vetën tonë prej këti vaj të madhë, prej të qajturit të madhë, prej të qajturit të shumët. Atëherë vlazën të dashur, edhe pse Allah i din të gjitha, po për të na u bënë interesant, i dashur i Allahut i tha Gjibrilit, pra Muhammed alayhi salatu wassalam i tha Gjebrailit, tha çfarë do të bëhet me umetin tim ditën e kiametit. Nuk tha çka do të bëhet me mua, as nuk tha çfarë do të bëhet me shtëpinë tim, as nuk tha çfarë do të bëhet me njerëzit e mi, as çfarë do të bëhet me prindrit e mi, as me familjen tem, për halin këj dërguar i Allahu të kishte, qëfar do të bëhet me umetin tem ditën e kiametit. A e dini pse vlazni? Sepse i dërguar i ka kalzu, ka thonë ditën e kiametit, kanë mund ngrit njerëzit, kanë mund ngjall, kanë me dal për i dhejut, si kur bima që del për i dhejut, ashtu kanë me dal njerëz për i dhejut dhe kanë me i dal Zotit për para. Edhe ka me konë dita më e fështirë për njerëzin. A e dini pse? Se në atë ditë, Allahu ka me konë më idhnushmi ndaj njerëzis.
Kur Allahu nuk i dhënohet ndaj njerëzve rëbëve ti, a natë ditë, ka me konë dita më vështirë për njerëzin, se Allahu Dhul Gjelal thë të në të mirat njerëzis janë ku më dhonë, ata më kanë bo shaqë, e diso për tyne më kanë më hu, e shumë për tyne pe i gambert më kanë luftu, e shumë për tyne dinin tem më kanë ndryshu, e shumë për tyne rëvve të mi zulum ju kanë ushtru, e shumë të këqi janë këtë të kanë bo këj njeri, me të në të mirat e të lumit Allah vjen, edhe qohet insoni me men kry, janë se full zi e terë për Islam, e zi e terë për Allah, e munuat edhe ju nërkom njerëzve mja umor, edhe fund thot e kam zemrën e mirë. Edhe fund thot e kam zemrën e mirë. E Allahu Dhul Gjelal në atë dit, komu konë i dhënu shumë e rëpë të vetë. Edhe kanë me thonë njerëz dhe ku me shku, që të të bohët me ne, se kanë me njësë, kanë me njësë, mu njerësit njerëzit se dili komu konë ofër tyne, komu konë një plomi këka tyne, që rësët është 33 gradë temperatura, dje u logarit temperatura ma e nolta në regjen të unin, në Balkan, shumica jun nuk kemi ditë qka po bojmë, a që jemi konë të ngarkun për nxëtsis, për shak se para një ove këtë temperatura gotin në 5 gradë, e për njëherë u po 35 gradë, për kure kena dilin mi kuk, a e dini qëfar gazepi kanë me konë njërzimi, a e dini qëfar mështë loku kanë me konë njërzimi, që shpesh herna pi njërzve të në vete nuk mundu me duru, e lere ti me sharru njërz, holë këtë njërz tua, dikush ka thonë pejgamberi a.s. kome konë deri në zëkt komës njërz, e dikush deri në ngu, e dikush deri në shok, e dikush deri në gjyks, e dikush kome sharru me veshë me krejt. Edhe kanë me thonë njërzimi që ka po bojna, sepse njërzimin në emergjens din me bashkëpunu, si kur na para 20 vjetë u bashkëpunaj shumë, u dëj shumë me së veti, se na ro shko u mikry dhe na u dëj shumë me së veti. Sa që nuk ka posë shqiptore dhe shqiptore që si ka thonë vlojë mutër. Na kete këna përjetu, sa që një pjesë e ju nga ka thonë s'kena me di që s'kena me martu e vila tënë, se tu i thonë dhe një tjetër o vlojë mutër. O vlojë mutër! Edhe në ditë kiametit kanë me bashkëpunje njerës dhe me së veti. Krejt! Musliman e jo musliman, kanë me bashkëpunu. Pse? Kanë me lyp me dolë logaria të lëmit Allah ma shpejt. Se shumë rënë është, me me ti, as anena, as kënena nuk ka ma fështirë. Si kur rostin që kemi me vlozë një tërë para 75 vjetë, shovënist dhe kriminell, qëtë niko greko-slavë, që i kanë përzon vlozë një tërë, asë sistemi komunist i gjagjit e në verë në thujza, nuk i kalon me hi, asë ata nuk i kalon, kënë kanë mytë, e kanë mytë, kënë kanë mujtë, e kanë mytë, edhe kanë vetë, dykon përmi 2500 vetë, jënë të vdekun, edhe sërë atë i nësë, kanë posë kushë edhe mi varës, deri sa është orë një ku, tjetër e nërë dhe, i kanë varës, e kanë po varës të përgjithshme. Kështu vlazni kanë dëdhë në historinë tërë në komptare. E na një pjesë e ju në e modas nuk u dëzoj me përmen, se nuk e din, qësh me përmen, ku nuk e din? Pra ndaj duhet këtë popull me sensibilizu, me ditë qka është, e pe hadithëve, pre hadithëve e nëzirë, në ditë kiameti kanë me bashkëpuni njerëz, qka me bon, ka me shku, qësh me a bon? Edhe thoi njerëzit, hajde bre shkojnë atë Hazreti Ademi, ku shkojnë të Hazreti Ademin, kejta i njerëz, kejta ta njerëz, kejta i mahlukat, e gjejnë të kojtë bobën të unë. Qështë dhe të unë e mujmë i dole Allahut për para? A në gjenet ju më konë, i komë hongër atë pëmë, që atë të bëhët me mu, që subhanallah, Ademi a.s. për dhëtë. Kush është Ademi? 30 metra mosh, kulli mëllë, kreshnik burë, 30 metra pa fije dyshimi, 1000 vjetë ka jetu pa, ditëm ditë 1000 vjetë ka jetu, s'po mundet me i dolë zëtit për para. Pse? Jo krejt pëmën, po veç e ka kafshu. Veç pëse e ka kafshu. Urnën e Allahot, ja ka thyhi. Sa urnat latë zëtit i thejmi qdo ditë, e qdo ne. Edhe shkojnë të Nuhu a.s. Kër shkojnë të Nuhu a.s. e gjenë, apo të kojnë. Pse po konë në? O, mullë në për 20 zëtët, lutë zëtët, me na hek për këti sikleti, sikleti i madhë. Nuhu alehi selam, gëni mirë. Nuhu alehi selam, masi e mërë vetën, për i qojtur i ti, e kumë bëthët një kapim, 950 vjetë popullin islami kumë thirë.
950 vjet la ilaha illallah, 35 vjet më kanë pranu. 950 vjet, 35 një transmitim është 75, një transmitim është 125. Hiç, 950 vjet. Edhe nuk kanë pranu. Fund, kur u bë tufan, u shkatru bota, djali jem, fa nuk unë besa i ke. E i tha shopira, nanije se pasha zëtin, kush që pështon pe i denimit zëtit nuk ka, tha ku me hyp majet, majet mojes, majet molit, majet kodres, në anë Mitrovici kena cërnushën në djath pe i me, edhe në të majt e kemi kodrën e Qyçavicës, mojat matë lorta që të që i kemi na, për në kodë të zëtinuj dhe moj matë modhe, mojnë matë modhe, hajde këtu, po zemra bobës ja mujti, nuk ka ma fështirë se e vlati njeriut kur është i vogël ka fshatën e bukës janë, a kur rritet mushkënit janë, që se në kënë zemrën janë, shpirtën një adjeg, e vlati që së është rrugë të allaut, i adjeg i shpirtën a zëti nujit, i që i durët nujit, dhe o Allah, e vlatë dhe kam që to pështë ma prej arapi, Allahu e qërtoj. Tha, ajo është vepra jote e keqe, nuk është e vlad dytë. E vlad, po nuk është hakikat e vlad. Se dikush e ka një për i kosa 10, dikush e ka 10 si kosa asnjë. Se s'jen rrugë të Allahut, Dhul Gjelal. Qërë e vlaznina shqiptartë? 10 milion mu bo bashkë, 5 milion i kena në Turki, 10 i kena jashtë, në Mërgotë, po për të bëjbe slavës këshin kudzu me livritë o vlazni, për na i na pike 5. A për vreni, sa shkuma e detit na nuk bojmë, zotin a u dhësoftë, na drejtoftë, jara belalimin. Pse? Pse të munu gjithë kush për veti, nuk shkën kje pun gjithë kush për veti. Dutë me këqyrë vlasni interesin e kombit, dutë me këqyrë interesin e vatanit, dutë me këqyrë interesin e imanit, nuk dutë me këqyrë me shkel fen, aji që këqyrë me shkel fen, aji e shetë edhe atë dhen, aji e përqonë edhe popullin, aji nuk e dënë as vetë vetën e ti, as familin e ti. Edhe shkun të Nuhi a.s. tha, une nuk moj, tha, o popull, nuk moj, tha, se une tha, ku mbo atje, tha, një gjuna, ku me shku? Shkun të Ibrahimi a.s. Ku shkun të Hazreti Ibrahimi? Hazreti Ibrahimi pejgamberi zëtit. Krejt pejgamber, që kanë ordhë prej Ibrahimi, pas Ibrahimit, kanë ordhë prej ljozve të Ibrahimit. Krejt. O baba i dyt i pejgamberve, do baba i dyt i pejgamberve, edhe me gjithë këtë autoritet, ej, me gjithë këtë autoritet Ismailit ku i bike thik për me bon kurban, Allahu Gjelle Gjelali hu e bon i fytin e Ismailit më të forë që gurin edhe qelqin edhe hekurin. Anë këtë dit nuk po kudzon Ibrahimi me i dolë zëtit për para. Pse? Pse ka lutë Allahu me afol baben, se baben e ka pos qufar, e ka pos jo besimtar. Edhe tha marre pun vjen, o popull, për jë thot Ibrahimi, që është mi dolin e zëtit tem, ku zëtit jam është i dhënushëm sët me mu, pëse unë e kum lutë Allahu më ma fol babën. Edhe këto pro qka e mbulun emocionet, e mbulun emocionet. Hajde me shku të Musa alehi selam. Musa alehi selam tha, jo njerës, ikni tha për i meje, nuk dje qka bot me mu, se te bene Israel tha, kur ai ushtori Firauni tha i bëj ke zullumat i Benu Israilit tem, tu munu me i dohë koni fort Musa a.s. bur kresht një ke ka rëk me bryll tëp, apo pëtën në kaot pa pik shpirti e kalon ku qka do të bëhët me mu. Shkun, ku me shku, tha shkoni te Isa. Kur shkun te Isa i biri Mërjemës, o Isa o i biri Mërjemës, shpirti i Allahut në trup tën ka hi, ti e mrekulia Allahut, tha lërgënu pi meje. Tha pse, so e so njeri, tham, i banë zëtit shëq, e më thuj, tham, unë jam i biri zëtit në udhë bilan, jam rëp dhe i dërguar i Allahut, lërgoni për meje, e ku me shku, tha shkani te Muhammed Mustafa alayhi salatu selam, për dalim për pejgamberve tjerë, kur shkun te Hazreti Muhammed Mustafa alayhi salatu selam, Hazreti Muhammedin alayhi salatu selam, e gjetën në sejzde të e lutë Allahun, atëher i vetëmi njeri për i kejt el alemin, për i kejt njerëzis, të parve e të funit, të mëdhej e dhe vegjel, të gjithë veç një njeri, ajo është Muhammedi alayhi salatu wassalam,
Khatemul Enbiya i wal Murselin, vula pejgamberis, burri më i mirë i shoqënisë, mësuesi i njerëzis, shpëtimtari i parë dhe të fundit, ai që e pranon i lumi, ai që refuzon kuku e ka refuzuar rahmetin e Allahut, Dhul Xhelal, neve shqiptarëve Allahu na ka nderu livrit në veni për izzet Zotit, në respekt Allahut Dhul Xhelal, që këtë shqiptari e ka bon pjestar të umetit Muhammedit alayhi salatu wassalam, se Evropa ka pos islam në Evropë 600 vjet para se me ordhë islamit të na, u thirë rezoni goti 750 vjet në spojnë pashat modhin zët, e Allahu Gjelle Gjelali hua ta i ka sprovu se hinën furka me zveti e u humbi islami pe aty në trojeve, edhe së dhe kësoj dite mo veç emni që i ka met Andaluzi, nuk ko ertë islamit në atë vend, i modhë zët Gjelle Gjelali hu atë nurin e vetë e prunin Balkan të shqiptarët. Pasha zëtën e madhë në kanë eru zëti, i kishën posë plesë të meqëm. Në kur burë që të plegjive, të plegjive, të plegjive, të plegjive, të plegjive, të plegjive, të plegjive të tënë, deri të i pori ju në atje, mos harëni mi kënuna i elhamna i heru, e vlazni, e besa me prej kurban për të porin tënë që ka ro shahadet, e ka përmirësu lidhjen tënë me zëtën e gjithësis, kryusin e njerëzis, i vetëmi dhe i pori tjetër sko përveç Allahu dhe Dhul Xhelal, pasha të modhin zët derin kiamet, bërë që kena cilët kanë ro shahadet edhe na ka qitë mirë u bënë musliman tham elhamdulillah tham subhanallah la ilaha illallah e nisu me bismillah o vallohi ka të rukë ku e sa ka të rukë shoti e ka të rukë këmbonja ka të hin gruri e ka të delmili këtu është me bismillah në amët zëtit kështu u konë kështu ka me konë derin kiamet kush që e largën këto nuk ko e jemi të bindu të moti i modhi zët gjelle gjelali hu edhe vlazën të dashur u që Muhammedi alaihi salatu wassalam edhe po i thot Allahu qutha ngritu prej sejdes ngritu prej sejde miljorda, cindra, mija miliona, miljorda njerë që asna vet nuk e dina si bubrejt sa kanë me dolë për i tëke kanë me prit tu që prej sejde Muhammedin alaihi salam pse me fillu që e dita logaris se po dojnë me maru njerës po dojnë mu shkatru njerës nuk po do muin mujt me qinru dojnë me maru edhe pelut Allahum me fillu logaria me fillu logaria mirë po të dashurit e mi a ty nat shefatin e Muhammedit a.s. i cili thirët shefatin kubra aja shefati mëj madhë, shefati cilin kanë hisë e tomë, edhe do të bënë shefati Muhammed a.s. që me fillu dita logarisë, e me pështu njerëzit për ati gazeje, për ati sikleti, fillon kuha, vëllohil adhim, e aty Allahu Gjelle Gjelali hu do t'i donë dë njerëz, do t'i donë kalablak njerëz, po do t'i donë dë isholla dhe na hina pëjtyne, e do t'i shtinë në hijen e arshit, në atë arsht të mëllë që nuk do të ketë hije tjetër pos hijes Allahut, pos arshit Allahut, do të hynë edhe ato do dolin pa pejgamberët edhe dëshmurët cilët kanë dhonë jetën për i rizet zëtit edhe dullin para të modhit Allah edhe për i thujnë Allahut, o Allah, o Allahu im, o Allahu im, kush jënë bre dë, kush jënë dë cilët na për ju lakmojmë atyne. E Allahu Dhul Xhelal ka me thonë, e qka ju një të lakmuja atyne, ju një pejgamber dhe dëshmur. Ej, grada me nojlë të njerëzis është bukon pejgamberi Allahut. Kjo nuk bëhet me konkurs, asë nuk arrihet vlazni me shfar dëlej status, po kjo arrihet me vullnetin e të modhit zëtë Gjelle Gjelali hu. Ka me thonë Allahu, ata janë që në këtë dynjo jënë ndosht, e jënë respektu, e jënë nëru, e jënë jënë afru, e nuk jënë përgoju, e nuk jënë armitsu, e nuk kanë luftu më zveti, për jënë dashnu më zveti për i zetë temin, edhe atasët e kanë privilegjin më të mirë. Shqa, na e kina këtë mundësi, që ne të duhumi më zveti për hirtë të ti, që ne t'ja falim njëri tjetrit, që ne t'ja afrojmi njëri tjetrit, që ne t'ja mbulojmi njëri tjetrit, mos të gëzohemi kur dikush pejneve ka bënë, mos t'i qojmi kratë, kur tjetëri rëzohet, kur tjetëri nuk ka punë të mirë, se kur i ki punë të mirë, i kam edhe unë e bre, edhe unë në kratë tonë e bre, në amën të zotit, kam u konë mirë, por nëse unë e këzona se ti po qalën, vëllohi, nuk kam e përëndu dita, edhe nuk kam e përëndu djelë e asoj dite, nëse ju e ditës 24 uërë, që që kena në matematikë, por nuk kam e përëndu djelë i ditës në kuptimin e ymërit tënë,
e ymrit tënë, deri sa dhe ti nuk kemi përjetu atë cilin ja ke dosht ati tjetrit. E ki shonësën me përmirësu që nesër kur dolën para madhënis Allahut, Allahu gjelle gjelali hu, neve me na gëzu. E neve zëti i madhë ati kofë shumë falë, ka me na gëzu, kur na vlazni gëzohemi për të arritur atë njëri tjetrit. Kur na vlazni e nimi vetën në keqë, a e dini mërë vlazni, sa shumë ky popull ka hup, sa shumë vlazën kemi hup njerëz, e sa shumë kemi hup territor, e sa shumë kemi hup hapsir, e sa resurset ky popull i ka humb, e vlazni grabitçari kemi na këta kojshi, e këta kojshi slav, qofshin në veri, apo qofshin një gatje fund në qamëri, vlazën të dashur, kejta e të ku konë shqiptari, aja ka qenë veni jënë, aja ka qenë islami, aty është i rezoni Muhammedit, aty është nu vlazën të dashur, elhamdulillahi, aty është tonë subhanallah, aty është tonë elhamdulillah, aty vlazën është tonë bukës buke ujit uj, e vallahi shumë ka la blak, për ju vjen mërzi, për nuk kena mundësi, për mos me kalzu drejtësi, se kur na nuk mojna drejtësi, Zoti nuk na pranën, prej gjenetit na përzën, dyrët e gjenetit nuk na i qelë, pse nuk e kena moj drejtësin, pse nuk kena kalzu të paktën të drejtën këtë histori, pra ndaj e kena obligim, fmit e tënë me kalzu edhe me mësu të vërtetën për të vërtet, e jo mi mësu prallat, prallat hanë qeni arat komunistave, të lullume me demokraci, që absolutisht nuk ko erë të njerëzis, as nuk ko erë të islamis, pra ndaj këtë kemi përgjëtësi edhe me pranu të vërtetën për të vërtet, edhe nëse rrimi shtremë thujet të vërtetën se Zoti ka e kompite, për nëse ti, menon se vetëm e këtë dyje, përfundon gjithë shka, dije që as këtë dyje kur s'ki me nëzonë. Kur Allahi rahat nuk ka me të bon, sepse ti jetë e muhut modhin Zot, ty ta ka Zoti njëherë një mundësi, dyherë nuk ta jep, so e so njerës kanë lypë prej Allahut, që që vlazni, njeri unë cilin mas shumë të Allahu e ka urejt, me Kur'an në ka kalzu, ne duhet Zotit me i besu, me Kur'an Zotit në ka kalzu, Firaoni u dolë para këtë njerëzis, ka thonë, e në rabbu kumul a'la, une ka thonë jam Zotit ju, që apo lypë një Zot tjetër, une që ku jam une, une ka thonë jam Zotit juj, kur e ardhë deka që ti Firaoni, që ti ke unë jam Zotit juj, kur e ardhë deka, e fund detit atje poshtë, vlazni të dashurit e mi, Gjebraili më shef prej 7 polë qie ju, pa e dit asni me lek tjetër, erdhë dhe ofër ti jetu përrin, pe këqyrë qysh për jep shpirë, Firaoni, qysh për me, qysh për me, qysh do me cëfa e stërvin, edhe të qa, janë i si për menën, Firaoni me ro shahadet, po qa, po kësë haro kur për zoli shahadet, kur se ka pranua Allahin, gjëzjetër ka fullë, nuk ja boni guja i spot me thonë La ilahe illallah, po tha, po besaj në të Zotin e Musës edhe të Harunit, në Zotin e Benu Israelve, që atë Zotin që i pëthrat Musa mu bo musliman, tha, edhe shkoj Gjebraili e mushi gujen plët zall e klëk cofja, dyq Firauni e qiti Zotin për mi zall, e qiti Zotin për mi deti. Kër u këthyte Allahu Dhul Gjelal, i ranë sejtë dhe Gjebraili, i tha Allahu unë ngritë u Gjebraili, unë ngritë, pëse tha e bona të vëprem, janë nisi pokon Gjebraili. Tu e ditë rahmetin të në Allah, tu e ditë rahmetin të në Allah, po të Afrikë, po bje shahadet kjo e pelypë ndihme në tone, e ti a fole dhe Firaunit. A tërë tha, Allahu, tha vëllohi, më ka bubej Allahu, pasha krenarin time, edhe pasha dizarin tim, pasha madhështin time, si kur të kërkan të ndihmen time, edhe të kërkan të faljen time, do të ndihmoja edhe do t'ja falja. Allahu, me hadithë kja, kujt, ati cili ka bo zullum, që vlazni kur që shë zulumi Milëshit e Rankovicit e viqave tjerë qëfarve bëve të thive që ka bon Firaone ati për asysh Allahu pekor rahmetin e madh kush është interesun për rahmetin Allahu Allahu ja jep mirë për të dashurit e mi për ku jemi na ku Allahu gjelle gjelali hu neve për në thret e ku qështë do tjetë Allahu me ne që i nakur përmenet emni ti, i kurat në rënqethet, zemrat në dridhen, mendjet në këtjelohen,
për dashnin ndaj fjales La ilaha illallah, për dashnin ndaj pejgamberit ti, për dashnin ndaj libri ti, qitapit ti, cilë e Kur'an i Kerim. Pra ndaj, kemi mëtë o zatë, kemi mëtë të madhë të te, që kemi na falë. Kemi na i falë plesht e pleqëve të pleqëve të unë, prindri të anë, gratët të una, mëtra e vlazni, krejtë që ka kemi në Shqiptari, Allahu në erujtë farën të unë. Allahu dhul gjelal në ndimov, që qëni burra, që qëni vlazni, sëtë 20 vjetë, qëfar gjendje kemi qenë, krejtë botën i madhë, zëtë e ka sensibilizu, edhe në menja u ka qu, që këtë Shqiptar duhet me ndihmu, një interes të madhë fuqit e mëdha, ju ka kujtu, e një interes ty në Shqiptaria ka pas interes, pra ndaj duhet jemi vlazni, më shpirt mëdhej, më zemër gjon, të jemi falenderus të madhët, zëtë ati që në ka falë, që një ditë të gjithë, i mëdh i vogël, para ti kemi me dalë, pra ndaj unim ludhë, Allah, po ludhë në Allah, Bill Clintonin, Allah, me Islam me shpërbly. Me Islam, vlazni, me shpërbly, gjitha dekorata tjera, cilat i dhojnë, edhe i meritojnë ata, po, fije dyshimi, nuk o kjela i katim, kjo është realitet, dhe është vërtet, mëse vërtet, të dashurit e mi, duhet me thonë, o Allah, shpërbly me Islam. Shpërblej me Islam, qështë ke shpërbly gjaku në shahidave të unë me Islam, se sa gjaku u derdhë që sa ti mu fali lirë e mu konë krenarë, mos mu baj për gjumë shumë, mos me nështë trupin Kosovë e shpirtin përëndim, këtu du të me jetu, sepse këtu Zotin a ka kërku, ilumja i cili e koni biznis, e ishti njerës të tjerë në punë, e jep mundësi, mos me dalë prej këtuhit, pra ndaj kjo qeveri, dhe kjo parlament, dhe këta deputet, në qëhen pej gjumit, se dhe arusha o që pej gjumit, që jenë të prit, le të hapin fabrikat të cilat kjo populli ka posë, 396 fabrika plestet të në i kanë maru, 396 fabrika plestet të në me njërës i kanë punu, asë një fabrikë nuk punën sëtë, e na po gëzohemi kur një supermarket po qelet, po do të mu gëzu, po atje papore nuk shkohet, atje nuk shkohet papore, vlojam, pra ndoj, kjo do të jetë sfida ma e modhe popullit tunë edhe këti vendit që këta tri mos të ftofën prej kësoj Shqiptarie, prej këti vendi, Zotë e rujt e qofshit faqeparë dhe falimderit shumë për vëmendje, nashton e pak e zxata, nashton edhe zoni pak i madhe, po këto fjallë nuk thunë me sot vëgjel e vlo, këto fjallë, o vlazni, kjerë të madhë nuk i bjen, ma qina fiqës pa shasë zëutin, e keni parasysh, pra ndoj, e lusë Allahun, shahida tunë me shpërbly, Allahun me shpërbly familjen Ademja Sharit, Allahun dhul gjelal me shpërbly gjakun atyre burrave dhe atyre herëve dhe heroinave tona, e Zahir Pajazitit, e burrave të tjerë të cilët kanë morë pjesë në direkt dhe indirekt, edhe kur Allahu mos i harroft mërgatën tënë, aja mërgatë të bekuar, që kanë do kafshatën e bukës, e sa, sa e nërdhë jetën e kanë dhamë, e sa, nuk kanë arrit mu qmallë me familjet e tyne, por Allahu do t'i qmallë, do t'i qmallë, në akiret, në gjennet, insha Allahu dhul gjelal. Zote, zote, nuk shkam pështë kur gjo, mirë për na e kena rastën ideal të dashtu të mi, me fitu kënatsin e Allahut, të paktën të e bo dertë dhe të e ngritë vëdijen e popullit tonë. Falemdrej shumë për vëmendje, qofshë të faqe bardhë, para se me përfundu të dashtu të mi, na kisha posë qef për juve, edhe gjitha ta qëllit na dëgjojnë, edhe gjitha ta të cilët në përkrahin, edhe gjitha ta të cilët në përcilin, qofës dhe në përmjet kësoj kamere, i na imi të punu njërë shumë të fort, shumë të fuqishmen, në frymen më të madhen të mundshme në gjamin e Brëboniqit, e dini ju, pra nda është mirë ju me vizitu, qka po punohet atje, qka po bëhet atje, që zemra juve të qëtësohet, pra ndaj kemi fillu, ju i na ta të cilët e keni nëzit këtë punë, mënyrën më të mirë të mund shumë ata centat e juj, e sot e kemi dhonë Hibërcukun, apo atë nivellizimin përmbi ploq, përmbi ploqën e kulmit atje naltë, edhe kupodhën e madhe kemi mbulu, pra ndaj është mirë ju me shku me pa dhe mu kënaqë syni juj, edhe syni jun, edhe vjen një kuo, që në përme ty në sadaka dhe këty në postoqive, në është ta për dikonin duket e të prume, mirë po, aja që i botë për hirtë Allah, së është kurët të prume të dashurit e mi, që kanë mu krenu nëse na, gjithësësi po, po dhe na do të vdesim, kanë me orë një generat me thonë, që gjami kanë dhonë plesht e tërë, kanë punu prindrit tëmë, si kurse na me krenari i përmendun plesht tërë, si Haji Ibrahim Kurtin, i cili ka punu këtë gjami, i cili është o bo për Ahmet, a i tjetëri Haji Ramizi i Gushovcit, a i tjetëri është Haji Murzeli i Vlahis, a i tjetëri Haji Salit Mova
e plot burra të tjerë që kanë dhënë këtu, disa prej tyre në ndek, e disa janë gjallë, Zoti kur s'kam i harru. Ata unë e moj men, fëmijë më konë, pasha Rabbul Aleminin, pasha Allahin nuk kanë pas, se me mundu marru kje gjami, që kje gjami ku jena nësët, kjo është rritë vlasni, masi unë boj imamëne. Mirë po me mundu është marru, me vaj, kanë kojt plesë, të di unë e fëmijë më konë, kur visha i shëfësha se nuk ishen, edhe populli kanë dhonë dreka, dorka, se s'ka pas të nere gjiltore, kështu me rodë, jenë munu për me punu, për me vëpru, Zoti kur s'komi harru, nëse na i harruj, na emna të tyne, Zoti i madhë nuk i harran, pra ndaj kush do që jep edhe një 5 cent, që dikujt i vjen keq, nashta edhe i do këtë shumë e nënvlerësume, mos ta nënvlerësan, sepse niset, pranvera nuk qelet me një lule, por niset me një lule. Edhe kja, nuk qelet e dashurit e mi, edhe nuk përfundohen projekte gjigante që i kemi bona. Të gjitha mos njësë mi përmend asnja, por jenë njësë me ato centat e juj. Edhe se do të avqesën për së të qinë, për shak se kam vodën deri në aksham me pagu një pjesë të obligimit ndaj punëtorëve në fjali. Zotet a shpërblef për cilësin e punës, edhe të njëtë në ko juve ju shpërblef Allahu për përkërarje dhe për mbështetje. Petrit nuk priton me dolat jeme për së të qinë me stofin tënë, juve ju shpërblef Allahu qofshit faqe bardh, Zotet dhul gjelal e rujt popullin shqiptar e u dhe zoft Allahu popullin shqiptar, sepse ky popull nuk i ka hije në ryshe me konë përvecse besimtar. Për në e qeni që të dritë.